Shumë mundohem me mendu kush jemi na, kush jem un. Shpesh na shkëndita gjithmonë të taku njerëz, të analizu njerëz, të mendu kush jem ata, kush jem këta që na rrethojnë, por shumë pak takohem me vetveten. Këtë dita na shkën të jetu tashmen, po në tashmen na nuk e shohim veten, na shohim veten gjithmonë të ardhmen ose të e analizu të kalumen tonë. E kur mendoj për vetveten, e shoh që shumë rrallë e mbje me folë, me veten edhe për veten, se në fakt rrallë e takoj veten. Mas shpesht i mdojë kër shkoj më ra me fjetë, se aty kër shkoj më ra me fjetë e takoj veten të uzgju për gjumit. Veç aty mbje në mandë që unë ekzistoj. Se di, sa e dini ju, punjen jëmë një njëri që flej shumë pak. Pa gjumësia njep forcë për me guxu, me jetu ndryshe nga rrethi ku jam rrit. Kër punesha me Ekrem Kreziu në regjisorin e njoftun, më thëjke gjithmonë një pa gjumë, po mos ki dërtë se pa gjumët e qojnë botën për para. Nuk e di sakt pse, po e di që guximi gjithmonë mu ka shpërbly. Ka i herë me të mira, me suksese, e ka njëherë me vujtje, me dështime. Po dhe ato janë shpërblime. Edhe Thomas Alva Edison, kër ka dash me shpik, ka qenë shpik shumë i njoftën, kër ka dash me zgjidh një problem, ka pas rasti kur 2000 herë nuk e ka gjithë zgjidhjen. 2000 varianta, 2000 verzione dhe kër i kanë thonë, 2000 herë dështove, thët jo, unë 2000 herë fitova metoda të reja që kjo problem nuk duhet me u zgjidh ashtu. E këto ata mësën guximi, kush jem unë, kër guxon, a më të regoni ju, qa shpesh se di kush jem, ka njëherë jem aj që unë du mu kon, ma shpesh jem aj që ju doni mu, doni unë me kon, publiku, shëshnija, rrethi, përshtatja, kjo nuk është zërë, se dhe kër jem aj që unë du, bona si aj që ju doni, sepse unë jëmë ju. Sepse jëmë një dromës e se cilës qenje gjallë në univers. Na bojmë atë puzzle-in, unë jëmë vetëm një e vogël në këtë pasqyrë që e kemi. Se unë jëmë ju e ju i një unë. Edhe kur se di am ka bo mu publiku, apo unë e kumë ledhë publikun të amë. Se di jam ka bo mu suksesi, a unë e këmë bo suksesin tam. Pak korënësi kush kënë ka bo. Mërënësi është që këto krejtë e bë një energji. Një energji e cila duhet me pas dashni. E kur ka dashni, është punë që e dënë. Puna që e dënë të jep këtë energji. Është si ajo që kur s'kemi me dit, a lisi e tërhekë rëfen, apo rëfej a lisin, e dini punë në kush kënë e zxedhë. Edhe unë për vetë e kështu nuk e di. A këmë zxedhë unë punën e karrierën, apo më ka zxedhë e mu. Besh një sanë e di, që se cilin punë që këmë bo, e këmë dash shumë. Ndoshta kjo është edhe sekreti jam. Sepse, shumë shpesh ndodhë, kush kënë mëra me fjetë, me taku vetën të uqu për gjumit. Prajmë dhejtë. Faleminderit, një fjalë me shumë kuptim dhe shumë simbolika. Faleminderit. Dhe vërteta është rallë e takojmë vetëm, a? Rallë, duke vrapu pas tjerëve, pas punëve, vetën rallë e shohim drejt në sy. Po vjen mirë që u bë shkak ky emision dhe e takove vetën. Fole pak vetëm me vete, e njohë vetën. Ke pak poetike, po ju umënova më jo për shtatë. Edhe asoj muzikës ashtu edhe një përshtatë emisionit. Faleminderit shumë.